Gjetjet e raportit paraprak të misionit të vëzhguesve ndërkombëtar të zyrës së DIRT ose BE-si paraqiti në publik nga Tirana në një konferencë online drejtuesja e këtij misioni Ursula Gacek. Ajo tha se vëzhgimi nisi nga mesi i muajit mars dhe kjo i ndihmoi vëzhguesit të shihnin shumë probleme të tjera që nuk i përkasin ditës së zgjedhjeve. But after the many political conflicts in Albania in recent times, trust in the election process started to be rebuilt. Pas shumë konfliktesh politike në Shqipëri deri në kohët e sotme, tha ambasadori Gacek, besimi i qytetarëve tek procesi zgjedhor po kthehet pas marrëveshjes politike dhe kjo duket nga numrat e lartë të pjesëmarrjes. Po ashtu identifikimi elektronik dhe votimi elektronik për herë të parë luajnë një rol të rëndësishëm në këtë besim, tha ajo. Where we observed is that the election day processes were largely transparent and smooth. The election was generally well organized. Sa i takon ditës së votimit, vlerësimi ynë është që procesi ishte transparent dhe i qetë. Zgjedhjet ishin në përgjithësi të mirë organizuara, tha ambasadori Gacek. Kozgjatja e vëzhgimit nga marsi edhe deri sot në vazhdim, na dha të kuptonim se partia në pushtet përdori burimet shtetërore dhe mori avantazh nga kjo, tha ambasadori Gacek. We also learned of allegations of vote buying by political parties during the campaign period. Pati pretendime nga të dyja palët për shitblerjet e votave gjatë periudhës së fushatës, tha ambasadori Gacek. Shitblerja është një dukuri e vështirë për t'u zbuluar për shkak të natyrës saj kriminale dhe kjo njollos imazhin e procesit. Një seri rastesh dhe pretendimesh për këto po hetohen nga prokuroria shqiptare dhe Odiri do t'i ndjek po ashtu, tha përfaqësuesja e misionit të Odirit në zgjedhjet e Shqipërisë. Lidhur me votën e emigrantëve, ajo tha se shqiptarët jashtë vendit kanë të drejtë të votojnë, por kufizimet e vendosura prej pandemisë e vështirësuan këtë proces. Bashkë me misionin e OSBE Odirit në konferencë dolën dhe përfaqësues nga Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës Aleksander Poçlej, si dhe nga Asambleja Parlamentare OSBE-s Azaj Gulje. Ata nënvizuan se shitblerja e votës vazhdon të mbetet një shqetësim kryesor në Shqipëri. Ministrat vazhduan fushatën me burime shtetërore, thanë ata, dënuan ashpër vrasjen e një personi dhe plagosit në Elbasan. Publikimi të dhënave personale të kryeqytetit gjatë fushatës është një shkelje që duhet hetuar, thanë ata. Distancimi social për Covidin nuk u respektua dhe pati mbi popullim të qendrave të votimit. Vëzhguesit theksuan se gjithashtu nuk u respektuan dhe personat me aftësitë kufizuara. Në punësit pohuan ata patën presione dhe stimuj për të mbajtur anën e qeverisë në zgjedhje, por pavarësisht nga gjithë problemet, sipas tyre procesi zgjedhor i Shqipërisë rezultoi të ishte i suksesshëm në përgjithësi. Për Zërin Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.